Temperaturat këtë javë pritet të kalojnë mbi 40 gradë Celsius. Kjo situatë e pazakonte motit ka bërë që mjekët të apelojnë për më shumë kujdes. Nga ora 11 e paradites deri në orën 17, njerëzit duhet të shmangin qëndrimin në diell. Është një situatë që edhe prindi duhet ta ketë shumë kujdes. Duhet marr masa drejt për fëmijën, në lidhje me kohën e ekspozimit në diell, në lidhje me ushqimin e duhur që duhet bëj sidomos tek fëmija, përderisa dihet që 70% e organizmit është ujë, në temperatura të larta. Adaptimi që bën trupi, zjerimi i porëve djersa e shtuar, do të bëj konsumim të lëgjeve dhe atëherë rritet temperatura dhe rriten pasoja. Mjekja tregon se e rëndësishme në menaxhimin e temperaturave të larta është ushqimi, lëngjet dhe veshja. Ushqimi duhet të jetë sa më i freskët, i kontrolluar dhe ushqime që janë fruta dhe ushqime të pasura me lëngje që janë të sezonit. Sidomos edhe moshat e treta, që përveç ekspozimit në diell siç gjithë personat e tjerë kanë sëmundjet kronike, atëherë duhet të kenë kujdes e para që të marrin mjekimin e duhur, por që të evitojnë ekspozimin në diell në këtë orë. Parashikohet që ditët më të nxehta të kësaj jave të jetë e premtja dhe e shtuna. Ditën e diell do të ketë një ulje temperaturash me 7-8 gradë. Ndërkohë, duke u nisur nga thatësira e zgjatur, Bashkia e Tiranës u tërheq vëmendjen qytetarëve të mos shpërdorojnë ujin.